Qeveria Shqiptare ka vendosur të prish kompanine e shërbimeve të fluturimeve aerore Alp Kontrol Shah dhe të kryoj një entitet të rinë në vend të ti. Një vendim për të cilin zyra e kryeministrit ministrit nuk ju përgjish kërkesave të rjetit të gazetarve investigativ birnë për komend, por që duke të e lidet me blokimin e logarive të Alp Kontrol Shah në Belgjik me kërkes të Francesco Beketit dhe kredive me vler 5 miliard lek që, që qeveria i ka dhenë kompanis nga aparate taksa paguazve. Manovra nuk shpjegon se si parat e blokuara gjatë viteve 2021, 2022 dhe 2023 që arin në 10 milion euro do të mund të shblokohen dhe asë nëse kredia prej 5 miliard lekësh do të mund apo jo të kthe e taksa paguazve. Gjithsesi, projekt ligje i publikuar së fundmi në faqen e kuvendit të Shqipëris, thot se të ardhurat e agjensi zëvendësueset të Alp Kontrol do të duhet të përdorin ekskluzivisht për mbulimin e kostove, një hile juridike që si pas relacionit nuk kupton se këto fonde do të jenë një mune për kundrejt kërkesave për blokim. Projekt ligjë është firmosur nga zëvendës Krye Ministre Abelinda Baluku, transformimi i Alp Kontrol Sha në agjenci, duke të se e përbën një kosisht edhe një faliment të pashpalur të kompanis në mpronësi publike, logaritës të cilës janë blokuar që prej tre vitesh dhe të ardhurat e së cilës duket se janë konfiskuar nga sistemi gjysor belg për shkak se e qeveria shqiptare refuzon të paguaj një gjob gjysore që i ka vendosur një gjukat ndërkomtare arbitraji për sekuestrimin nga qeveria shqiptare të aseteve të biznesmenit kontroversi italian Francesco Beketi. Për e kligjit thot se të ardhurat që e i ri do të ketë nga aktiviteti i vetë, duhet të përdoren ekskluzivisht për qëllimet e egzistensës e entit, dhe se këto të ardhura gëzojnë imunitet nga urdrat e ekzekutimit. Projekt ligjit thot gjithashtu se kompania Alp Control Sha prishet pa kaluar në likuidim, dërsa një audituës ligjor do të caktuat për të kryer procedurat e nevojshme. Nuk është e qartë nëse hilja e shpalljes së të ardhurave të Alp Control, e cila është imunën dhe i ndaj konfiskimeve, do të mund të shpëtoj entin e ringa urdra blokimit në gjashëm me atë të lëshuar nga gjukatat belge. Qeveria Shqiptare i ka dhënë dy kredi aktualisht kompanisë Alp Control, me vlerë totale 5 miliard lek. Projekt Ligjit dhe Relacioni nuk bëjnë të ditur se si kjo kredi edhe nga parate taksa paguazve, do të mund të shlyet nga kompania Alp Control. Agencia për Media dhe Informime e qeverisë nuk ju përgjish pyetjeve të birnit nëse synimi kresori projekt Ligjit ishte për të shpëtuar Alp Controlin nga Gjoba Beketi, Kryeministri Edi Rama ka deklaruar se nuk do të paguaj gjobën për 108 milion euro të vendosur nga gjukata ndërkomtare arbitrajit në favor të biznesmenit kontroversi italian për konfiskimin e palishëm të televizionit Agon Channel nga autoritetet shqiptare në vitin 2015. Por ndryshën nga sa pretendon Rama, pagesat po bëhen për mes logarive të kompanis publike Alp Control pran organizatës Euro duke e vën këtë kompani në rezik falimenti. Gjatë vitit 2022, ashtu si edhe gjatë vitit 2021, shoqëria nuk ka arkëtuar as një të ardhur nga shërbimi e në rutë dhe terminal charge, si pasoj e një vendimit e gjykatës e shkallës e partë të Bruxellit për ngririn e logarive të Alp Control Sha pranë organizatës e Euro Kontrol, në raportin e Alp Control në bi bilancin e vitit 2022. Totali i këtyre shumave të blokuar a deri në djetor 2022, ishte 6.75 miliard lek, mbi 60 milion euro me kursin e kosë. Shuma e blokuar besohet se është me të ardurat e viti 2023 dhe të muajve të partë të viti 2024.